kishte 18 vjet që jetonte në Greqi. Pjesën më të madhe kishte jetuar ande nga anë Aleksandrupolit që është në kufi me Turqinë, po 18 vjet. Ka ardhur 16 vjeçë, 15 vetëm. Vetëm vish në Greqi vetëm, imagjino, 15 vjeçë. Vajs, se unë erdha 13, po u isha djalë. Edhe 18 vjet, tha pas 18 vjetësh. Tani ndihet në një mënyrë apo në tjetër, nëse është e pranuar nga shoqëria njerëzore dhe pak a shumë mund të thuash dhe greke. Unë i shkreti veta 10 vjet në Greqi, ndonjëherë grek nuk s'më ra ra, jo se s'donin këta, po nuk më ra rasti të bia grek, nuk e di pse është. Mund të jetë diçka e brendshme, mund të jetë ajo donte ndihe europiane, mund ndihe europiane, punë saj, se është ndaj thon ndjenj, si ndihesh ti. Namit bëhet, jo se ti ndihesh ndryshe, ndihesh ndryshe, s'ke ç'bën. Po unë 10 vjet personalisht këtu ndonjëherë grek nuk më ra rasti. S'më ra rasti. Ata më thanë, urdhro, ja ku i ke, ja, urdhro, ja ku i ke, të tëra, eja, ulu, ndjehu grek, bëjë që duash, po, rasti për të ndjerë grek, nuk më ra, fatë ka i sishtë, asa e ra, 18 vjetë, mirë bëri, ka erë 16 vjetë, 15 vjetë, 16 vjetë, vetëm nga Kenia, mori plaçkat e saj edhe erdi në Greqi, tjetoj këtu për një jetë më të mirë, se gjithë na e lëvizim për një jetë më të mirë, dhe ne që i bjem vërdal, kote jetojmë qadrave, këtu tëndave, urra, para partizan, për një jetë më të mirë e bëjmë, nuk e bëjmë një për një jetë më të keqe. Në një moment tha që do vendet të shikonte Kenyën. Vajti të thosha do vide u, shikoj dhe u Kenyën, po zakonisht kur them do vide u vete, se bisha ka. Kështu që ledhash mos t'i them se kujt dihet, mshini në një ditë, opa, me çanë në kraje në Kenya, po puna që Afrika shumë e bukur, do kisha shumë dëshirë të shkoja, po puna që shumë e madhe. E ndërkohë që në Europë ti kalon nga Shqipëria në Portugali për janë 3-4 mijë kilometra, Afrika është një 2 3 4 5 6 7 herë më e madhe se sa Europa. Nuk i këndon direkt kështu. Fillosh, vetëm Maroku është më i madh nga çdo kështu, nga çdo shtet tjetër që kemi në Europë. Imagjino vetë në Algjeri, në një rendje e ti kështu, po futesh Sahara, Niger, Chad, anë në Nigeria, dalësh poshtë në Afrikën e Jugut. E di sa do? Do një vit. Do nisem, oja. Sa të gjej sponsor për emisionin, do nisem. Maroj. Po, si t'ja bëj para se të gjëj. E bjem vërdal këte nga Greqia, se bjim autostop këte, tak edhe i kim... Ne, se morali historisë se Gjazminit është që në qofë se do të ndihesh diçka, në rastin tonë edhe grek, mund të ndihesh. Edhe në qofë se nuk ndihesh grek, e ke fajn vetë. Të në unë e kam fajnu që su ndjeva grek. Turp të më vi, që nuk ku integrova do të me shoqëri njërzore këtu, të haja dhe usuflaqet të rëditëm, të bëja pip, zi e thonë, se greket e kanë zakon, që para 2000 vjetë, që dini ju, mos i thonë njeri u zelë alan, pa, s'na futin më, po, këshu është zakon i vjetër, këshu bënin ushtarët, para 2000 vjetës, mos i thonë njeri u zelë alan, këtu, po ushtarët para 2000 vjetës, që mos talinin luftën e tiknin, se luftë është vëritë edhe eken me vrapë, duhet kishin të pak të në 2, 3, 4, 5 dashnorë bërna batalionin e tyre, që të ndiheshin bashkë, këshu që të gjithë me të gjithë, në një ushtri, themi 300 veta për shumë. Ishin 300 veta atëherë ata, si fituan ata? Ishin që 300 dashnor me njëri tjetrin. Kështu funksionon. Edhe në qofë se do t'i është pjesë e grekve, mase duhet t'i është dashnor me tjerët. Usë si dua këto gjëra, kështu që mua s'me bën grek... Nesë, vazhdojmë udhëtimin.